Presidenti i ri i Republikës do të zgjidhet të shtunën pas dite. Emri do të shpallet nga kryeministri Rama. Socialistët synojnë të marrin më shumë se 74 vota. Ngjarje tronditëse në Shkodër, një grua 37 vjeçë gjendet e pajetë në një kanal. Policia dyshon për vrasje pasi në trup kishte shenja dhune. Tre akse të reja turistike hapen javën e parë të Korikut, bypassi i Vlorës, rruga Kardij Delvin dhe Orikum Dukat do të lehtësojnë qarkullimin. Nga nesër nuk do të lejohet përdorimi i qeseve plastike një përdorimshe. Tregtarët e paqartë ankohen për shtimin e kostove. Qytetarët thonë se do përdorin trastat. Ora 19, mirë mbrëma. Ky është edicioni qendror i lajmeve në Vision Plus. Pas titujve, shkojmë me njerë me radhë. Presidenti i ri i Republikës do të zgjidhet pas 4 ditësh, pas ditën e kësaj të shtune. Përpara zhvillimit të seancës parlamentare, socialistët do të mbledhin kryesinë dhe më pas emri do të shpallet nga kryeministri Rama. Sfida e vetme e shumicës tashmë është marrja e votave edhe nga radhët e opozitës. Akti i fundit i zgjedhjes së presidentit do të zhvillohet të shtunën. Vetëm me miratimin e tyre në konferencën e kryetarëve, socialistët vendosën që kandidati i propozuar të votohet në pasditën e 4 qershorit. Kush është dakord me këtë propozim? Kundër? Nuk ka abstenim? Nuk ka. Atëherë data e zhvillimit të raundit të 4 për zgjedhjen e presidentit do të jetë data 4 qershor, ditë shtunë, ora 18. Para zyrtarizimit të emrit, procedura brenda familjes socialiste kërkon së pari mbledhjen e kryesisë. Me të kthyer nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës pas ditën e së premtes, kryeministri Edi Rama do ta mbledh atë. Në agjendën e kryesisë, zgjedhja e pasuesit të Ilir Metës nuk është pika e parë për diskutim, por e fundit. Tresha Taulan Balla, Damian Gjiknuri dhe Elisa Spiropali do t'i bëjnë me dije Edi Ramës gjithecurinë e procesit. Por vetëm kaq, emri i cili që nga nisja procedurave për zgjedhjen e kreut të ri të shtetit është në kokën e Edi Ramës, do të zbulohet një ditë më pas. Para ditën e së shtunës, mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, pritet të jetë vetë udhëheqësi i tyre që do të shpallë kandidatin ose kandidaten për president. Ai ose ajo do të jetë një nga 10 më të pëlqyerit nga emrat e propozuar me zarf nga vetë socialistët dhe me postë elektronike nga shoqëria civile e popullit. Mes tyre janë politikanë jo aktiv dhe përfaqësues të fushave të ndryshme, nga shoqëria civile, drejtësia apo akademik. Me kalimin e filtrave të pasërtisë së figurës në Komisionin e Ligjeve, në orën 6 deputetët do të mblidhen në kuvent për të shprehur vullnetin e tyre me votë të fshehtë. E vetmja surprizë është se sa vota më shumë do të marrë presidenti i propozuar nga socialistët, përveç atyre që zotërojnë, 74 të tyre dhe 3 të mundshmet e socialdemokratëve të Partisë së Drejtuar nga Tom Doshi. Pasi negociata që asnjëherë nuk u ngjit në lartësinë e saj mes majorancës dhe opozitës, dështuan në zgjedhjen e një presidenti konsensual, 4 nga përfaqësuesit të opozitës në diskutimet e fundit për çështjen e presidentit në konferencën e kryetarëve, folën sipas asaj që ata mendojnë individualisht. Partia Socialiste është kundërshtari ynë, por është një aset kombëtar. Do doja shumë që me qenë se po e merrni këtë përgjegjësi që për mua është abuzive, e përsëris është më nevojshme të jetë një personalitet politik i Partisë Socialiste sesa një që vjen nga kinës e shoqëria civile, dhe merrni gjithë këtë përgjegjësi politike, do dilni vetëm përballë shqiptarëve dhe le t'ju gjykojmë si të tillë. Kjo është një tallje e vetëdijshme juaja, e qëllimshme juaja. Megjithatë unë do ta mbyll përsëri po të doni ju në frymë konstruktive, duke ju thënë, ka edhe një afko. Lërja në opozitës plotësisht, pa 20 firma, dakordsoni emrin dhe pastaj shkojmë tek logjika. Nëse ishit juve këta të kompromisit dhe të konstruktit të madh. Pas zbulimit të emrit të shtunën në votimin për presidentin e ri, pritet të shihet nëse do të ketë rjedhje të votave nga opozita. Deri më tani mbetet e paqartë nëse deputetët që i mbajnë anën Enkeleda Libej do të jenë në seancë. Në të fundit nuk ishin. Gjithsesi, kjo nuk e rrezikon zgjedhjen e kreut të ri të shtetit, por thjesht do të konfirmoj atë që dije që në nisje. Institucioni i presidentit për 5 vitet e ardhshme do t'i përkas Partisë Socialiste. Votimi i dytë. Fatmir Mediu e konsideron të gabuar çansen e Enkeleid Alibejt për zgjedhjen e presidentit. Kryetari i Republikanëve thotë se Partia Demokratike duhet ishte e bashkuar dhe të propozonte emra për kreun e shtetit në 3 raundet e para. Kryetari i Republikanëve Fatmir Mediu, aleati më i afërt i Partisë Demokratike, ka kritikuar ashpër Enkeleid Alibejin e qasjen e tij ndaj procesit për zgjedhjen e presidentit të Republikës. Sipas Mediut, opozita duhet kishte qenë e bashkuar në këtë proces, e të kishte propozuar kandidatët e saj në raundin e dytë dhe të tretë, duke hedhur poshtë platformën me të cilën Alibeja kushtozoi negociatat. Ndoshta në raundin e dytë duhet paraqiste njëri politik me background të qartë që ka shërbyer interesave të vendit,
Dhe në qëfë se do të refuzoj, në një lëmjëre i priste rrugën Parti Socialiste që të zhite një kandidaturë politike, dhe nga anë atjetër, në raun e tret, duhet paraqise një kandidaturë intelektuale, e cila të ishe një kandidaturë mbi palët, në mënyrë që të bënde sfidën e hapur qeverisjes që të mos zhite kandidatura që shërben interesa politike të Edi Ramës apo Parti Socialiste. Si pas Mediut, vendimja Libeja i të deputetve që mështesin për të mos quar asnjë kandidat në tre raundet e para tregon se kjo opozit është pa organizuar. Kjo është një opozit e pa organizuar, me një protagonizëm fëminor, foshnjarak, pasens, e cila nuk i shërben as pak në vend qëllimit, jo vetëm për presidentin, por edhe për proceset tjera të rëndësishme. Enkelita Libeja dhe deputetët demokratë që mbështesin një ditë më parë vendosën të bojkotojnë raundin e tretë për zgjedhjen e presidentit të Republikës. Ende nuk dihet nëse do të bojkotojnë edhe raundin e katërt. Por aleatët si do të veprojnë në seancën ku zgjidhet presidenti i vendit? Qofse opozita ka frikë se do të rrëshkasin numrat gjatë procesit votimit, do të thotë që opozita është akoma në një lloj situate tërësisht pa organizuar dhe pa orientuar, ku deputet përkatës nuk gjen dot orientimin me veten, si opozitar dhe orientimin e qytetarëve që kanë zgjedhur. Ndryshe nga Enkelita Libeja, i cili ende nuk e ka një vendim për seancën e radhës, Sali Berisha dhe 16 deputetët e Partisë Demokratike kanë bërë të qartë se do të marrin pjesë në parlament e do të votojnë kundër kandidatit Partisë Socialiste për kreun e shtetit. Partia Popullore Europiane ka vendosur të mbajë qendrim neutral ndaj Partisë Demokratike të Shqipërisë derisa gjykata e apelit të vendosë për logon dhe vulën e Partisë Demokratike. Mësohet se në Rotterdam, ku është mbledhur kongresi, është diskutuar çështja e Partisë Demokratike dhe raporti i saj me Partinë Popullore Europiane. Deputeti gjerman Günther Krischbaum ka paraqitur kërkesën për pezullimin e Partisë Demokratike, deputeti CDU-s ky, por zëvendës presidenti i Partisë Popullore Europiane, McAllister, e ka kundështuar këtë ide. Mësohet se McAllister ka kërkuar që Partia Popullore të mos përfshihet derisa gjykata e apelit të shprehet për logon dhe vulën e Partisë Demokratike. Në fund është vendosur që çështja e PD-s të diskutohet sërish në Vjeshtë. Ky kongres shënon herën e parë që Partia Popullore nuk fton Partinë Demokratike të Shqipërisë, duke e lënë edhe pa të drejtë vote. Për herë të parë, nesër Shqipëria merr presidencën e Këshillit të Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Në ceremoni do të jeti pranishëm edhe kryeministri Rama, i cili ndërkohë është takuar në New York me sekretarin e përgjithshëm të OKB-s Guterres. Kryeministri Edi Rama dhe Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme Olta Gjatës kanë ndodhen për një vizitë zyrtare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në kuadër të marrjes së kryesimit një mujor nga Shqipëria të presidentës së Këshillit të Sigurimit të OKB. Gjatë vizitës në New York, Kryeministri Rama dhe Ministria Gjatëska janë takuar me sekretarin e përgjithshëm të OKB, Antonio Guterres. Ata siguruan për programin dhe përparësitë e presidencës shqiptare të Këshillit të Sigurimit në tryezën drejtuese të OKB, si dhe gatishmërinë për të ofruar kontributin në shërbim të paqes dhe të sigurisë, të drejtave të njerëzit dhe zhvillimit të qëndrueshëm ndërkombëtar. Krenar për Shqipërinë që nesër merr presidencën e Këshillit të Sigurimit të OKB-s për herë të parë në histori dhe përtej çdo imagjinate, të vetëm deri pak viteve më parë. Diskutuam me sekretarin e përgjithshëm për programin dhe përparësitë e presidencës shqiptare të Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Gjithashtu kryeministri është takuar edhe me ambasadorin e Shteteve të Bashkuara në OKB Linda Thomas Greenfield, e cila sipas tij ka shprehur konsideratat më të larta për performancën e Shqipërisë në Këshillin e Sigurimit. Shqipëria i është bashkuar Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara si antare jo e përhershme për periudhën 2022-2023. Prej datës 1 deri në datën 30 qershor, Shqipëria do të ketë rastin të dëshmojë udhëheqjen e saj përmes presidencës së Këshillit të Sigurimit. Trupi i pajetit një gruaje 37 vjeçare është gjetur sot pasdite në një zonë të pyllëzuar pranë bajpasit të Shkodrës. Policia bëri të ditur se gruaja e identifikuar si Leze Qosaj nga Tropoja. Kishte shenja dhune në trup, ndaj pohetohet edhe në pistën e vrasjes. Motra e viktimës kishte denoncuar zhdukjen e saj në polici që më 18 maj, duke deklaruar se ajo ishte larguar nga shtëpia që në 8 maj. Trupi i pajet do t'i nështrohet ekspertizës mjeko-ligjore e cila do të përcaktojë edhe shkakun e vdekjes. Kamza, këtu në Tiranë, u trondit sot në mëngjes nga një shpërthim i fort tritoli.
Eksplozivi që ishte vendosur në një automjet fatmirësisht shkaktoi vetëm dëme materiale. Pronari i mjetit mohoi në fakt në polici që të ketë pasur konflikte. Një sasi tritoli është vendosur një automjeti tip Audi Q7, i cili ishte parkuar në bulevardin Nën Tereza në Kamës. Nga shpërthimi nuk ka patur të lënduar, por vetëm dëme materiale. Gjithashtu si pasojë e shpërthimit janë dëmtuar dhe disa biznese që ishin në afërsi të mjetit të parkuar. Pronari është Artan Leshi. Si pas burimeve policore, i riu ka jetuar jashtë vendit, kryesisht në Angli. Policia dyshon se ngjarja mund të ketë ndodhur si pasojë e veprimtarisë së tij në Angli dhe konflikteve që mund të ketë patur me persona të tjerë apo personazhe të botës së krimit. Por nga ana tjetër, pronari i mjetit i ka mohuar këto pretendime të policisë, duke thënë se nuk ka konflikte me asnjë person tjetër. I kontaktuar nga Vision Plus, ai tha se prej më shumë se 9 vitesh është larguar nga Anglia. Sipas tij, vetmja ngjarje ku Leshi dyshon është një vrasje që ka kryer xhaxha i tij përpara 20 vitesh. Një tjetër ngjarje ka ndodhur në Kamës, përsëri. Sipas policisë, është qelluar me armë zjarri në drejtim të një agjencie funerali. Ky biznes figuron në pronësitë të Emiriana Mukës. Si pasojë të shtënave, ka vetëm dëme materiale. Pronarja e biznesit është prej më shumë se një viti e divorcuar. Ish-bashorti ka hapur një tjetër agjenci funerale përballë punës së ish-gruas. Mësohet se ai kishte probleme me bigjozin dhe kishte borxhe dhe sipas hetimeve paraprake dyshohet se autorët mund të kenë ngatruar shënjestrin. Tre nga segmentet rrugore më të rëndësishme në jug të vendit do të hapen për qarkullimin e automjeteve. Fjala është për bypassin e Vlorës, për tunelin e aksit Kardhijë-Delvin dhe një pjesë të rrugës Orikum-Dukat, të cilat do të lehtësojnë lëvizjen drejt destinacioneve turistike të verës. Java e parë kurriku do të shënojë qarkullimin e plot në disa prej akseve rrugore turistike drejt jugut të vendit. Autoriteti rrugor shqiptar thotë se në dy prej tyre, siç është bypassi i Vlorës dhe Kardhijë-Delvin, rruga do të jetë tërësisht e aksesueshme. Aksi i parë që ne kemi premtuar do ta hapim para sezonit. Veror është aksi i bypassit të Vlorës. Kjo duke vënë duke që ai aks ka qenë i përdorur sezonin e kaluar, por jo në funksionin e tij të plot, pasi kalimi bëi me disa semafor lokal dhe në kanin. Në këtë sezon ai do të jetë i hapur në mënyrë funksionale të plot. Pra brenda datës 7 korrik ne do të kemi mundësi ta bëjmë të aksesueshme të gjithë aksin e bypassit Vlorës. Segmenti i dytë është ai i tunelit të Skarficës në rrugën Kardhijë-Delvin, ku sipas të dhënave punimet janë në fazën e vendosjes së sinjalistikës dhe rruga do të jetë aksesueshme në mënyrë të plotë nga të dy drejtimet. Jemi në metrat e fundit të betonimit të tunelit dhe fillimin e vendosjes së sinjalistikës horizontale e vertikale. Dyja këto akse, cilat janë funksionale për zonën e jugut, si duke shkuar nga Gjirokastra në drejtim Sarandës, si duke shkuar nga Fieri në drejtim të Vlorës, pranëmit bypass të Vlorës, të janë funksionale diku nga data 7 korrik. Segmenti tretë që është në funksion të lëvizjes drejt jugut është edhe Orikum-Dukat, por në këtë aks do të jenë vetëm 6 kilometrat e para funksional. Por afatet e punëve publike janë vënë pikpyetje edhe për shkak të rritjes së ndjeshme të çmimeve për produktet e ndërtimit, ndaj dhe pritet që të zbardhet akti normativ për kompensimin deri në 30% të çmimeve të rritura. Jemi në një situatë anormale e tregu. Automatikisht të gjithë janë stepur për të kryer një lëvizje, për të kryer një vepër, për të bërë një punë, pasi është paqartësia e cila nuk i lejon të shkojnë më tutje. Nëse ne do kishim treg stabilizuar, nuk ka rëndësi në çmime të larta apo të ulta, do kishim jo një stepje nga ana operatorëve ekonomik për të vazhduar punën. Në këtë mënyrë jemi po që kemi pasur një stepje dhe kemi pasur dhe vonesa. Qeveria miratoi që për shkak të rritjes së çmimeve të hekurit çimentos, tubacioneve të tjerë, kontratat publike të kompensohen nga 5 deri në 30%, por mbetet të përcaktohen çmimet mesatare të një viti më parë për të bërë vlerësimin e punimeve dhe impaktin e çmimeve të reja. Nga nesër qeset një përdorimshe, zakonisht ato të voglat, do të iqen nga qarkullimi, një nismë që sipas qeverisë i shërben mbrojtjes së mjedisit. Bizneset ankohen për rritjen e kostove, ndërsa qytetarët thonë se do të përdorin trastat. Më një qershor, Shqipëria duhet u thotë jo qeseve plastike me një përdorim. Fjala është për ato qese të holla në 70 mikron dhe me kapacitet mbajtës më pak se 10 kg, ndërsa qeset me trashësi më të madhe se kaq
do të vazhdojnë të prodhohen dhe përdoren. Por, kur jemi vetëm një ditë larg nisjes së zbatimit të ligjit, tregtarët janë të paqartë se si do të veprojnë dhe ende nuk kanë bërë zëvendësimin e qeseve. Po, ndjeni jemi, po asnjë lloj masës kemi marrë, masën merr qeveria, ai që hoqë, ai dihesh, ai ti vnon. Zdim që fare, nesër nuk dinë me çfarë do shesim fare. Nuk e di. Veç po morën çanta me vete, çanta me vete kush do e marr? Po neve na thanë që do dalin sa qeska të trasha. S'keli vërtit, 200 lek qeska, çfarë ti sfiton 200 lek për kile këtu? Qesë nëse merë tjetëri me lek, nuk di që të bëhet fare, se di. Ne i thamë sot gjithë klientave nesër, pa isu një, se nuk di. Ne vezdim se që të bëjmë tani, se dhe ne vënë bleme dhe qesë ka të sot. Ne punojmë, e kemi mjetë pune këtu për të shërbjër qytetarit që paraqitet. Mi po nuk ka dhe një rrugë se si me që do punojmë ne. Do t'i japim në dorë prodhimet, apo nuk dim se si do punojmë. Pas datës 1 qershor, qeset që do të vazhdojnë të përdoren do të kushtojnë, por kjo shihet nga biznesi si një kosto e shtuar. Kjo qese nuk e dim sa do dalë, sa çmimi i kësaj qese. Në supermarket apo në dyqanet tona dinim që kjo qese ishte 0,50 lekë të vjetra ose 100 lekë të vjetra, flasim gjithmonë sipas qeses madhësisë. Tani këto do ndryshojnë, shohim që nuk ka asnjë përgatitje. Tani do rritet çmimi, besojmë ne. Blerësit nga ana tjetër thonë se kanë marrë masa dhe nga nesër do të bëjnë pazaret me trasta. Kam çanta, të më rrinë kotë në shtëpi, i kam biles mua, më duket çudi kur i shoh njerëzit pa çanta. Ja çantën me vete. Po trasta keni në shtëpi për të bërë pazar? Kam, i kam marrë masa 10. Po nëse qeset bëhen me lek, jeni gati të paguani për to? Jo, patjetër, do ngelem kur do morr. Çfarë bëj? Tre institucione janë ngarkuar të monitorojnë zbatimin e ligjit. Dhe për shkelësi do të ketë gjoba që variojnë deri në 30.000 lek për qytetarët dhe deri në 1.5 milion lek për prodhuesit apo importuesit. Dhe është drejtoria e përgjithshme e doganave, e cila do të bëjë kontrollin e subjekteve që bëjnë importin dhe futin në territorin e Republikës Shqipërisë të qeseve plastike mbajtëse, është inspektoriati i mbikëqyrjes së tregjeve i cili do të jetë subjekt që kontrollon të gjithë përdoruesit e qeseve plastike dhe subjekti i tretë është Agjencia Kombëtare e Mjedisit e cila do të ketë në fokus të kontrollit të saj subjektet që prodhojnë në Republikën e Shqipërisë qeset plastike mbajtëse për qëllime transporti. Çdo qese plastike pas një qershori do të ketë edhe elementë dallues të shtypura në trupin e qeses plastike, duke e bërë lehtësisht të identifikueshme se kush është subjekti që e prodhon atë. Pra si që dëgjuam edhe nga dëshmitë e mbledhura nga Vision Plus, aty këtu ka edhe paqartësi për atë se çfarë hyn në fuqi nesër në lidhje me qeset. E ftuar në studio është zëvendës Ministria e Mjedisit dhe Turizmit njëkohësi, zonja Almira Xhembulla, më mbrojmë mirë se erdhët në studio. Pra, i dëgjuam bashkë qytetarët, për çfarë qese bëhet fjalë, për të thënë ndoshta edhe më thjesht, çfarë ndalohet prej nesër? Atëres që nga nesër, data 1 qershor, ndalohen të gjitha qeset plastike një përdorimshe, të cilat kanë një trashësi më pak se sa 70 mikron, një gjatësi më pak se 50 cm dhe një gjërësi 24 cm, ose të ndryshe që mund të mbajnë më pak se sa 10 kg. Këto parametra, këto parametra sigurisht që asnjë qytetar nuk mund t'i di, sepse askush nga ne nuk di të masi trashësinë e lejuar ose jo. Për këtë arsye ne kemi marrë masa dhe kemi informuar të gjithë strukturat të cilat do të jenë përgjegjëse për zbatueshmërinë e ligjit. Qeset të identifikueshme janë pikërisht ato qeset që janë mbajtëse me dy vesh, janë pikërisht ato qeset që qytetarët i përdorin rëndom. Nga statistikat që kemi ne, janë gati çdo qytetar përdor në ditë 2 deri në 3 qese. Dhe bëhet fjalë për një sasi tek rreth 3.2 tonalohen. Dhe pikërisht për këtë arsye janë marrë masa të hollësishme për ata që do të monitorojnë implementimin e ligjit, sepse nëse ne do të kemi mundësi që t'i ndalojmë qeset në burim, bëhet fjalë qoftë importimin e tyre, autoriteti i doganave do të jetë përgjegjës për monitorimin e që të ndaloj importimin apo futjen e qesjeve plastike, këtyre lloj qesjeve për të cilat detajet teknikës apo i sqaruam. Do të kemi autoritetin e mbikëqyrjes së tregut, i cili do të monitoroj të gjitha njësi tregtare, qoftë marketet e lagjes, qoftë rjetin e marketeve, qoftë njësi të tjera tregtimit të cilat përdorin këto qese, dhe ndërkohë për prodhuesit do të jetë Agjencia e Mjedisit, e cila do të monitoroj që të bëjë të mundur ndalimin e prodhimit nga ana e prodhuesit. Dhe shkojmë në një rast konkret, strukturat e shtetit, strukturat tuaja kontrolluese,
gjeni një treg të caktuar një shitës i cili është duke i përdorur qeset që ndalohen sipas këtij ligji, si veprohet? Kush gjobitet? Gjobitet edhe qytetari që merr produktin prej shitësit? Faleminderit për pyetjen, sepse në fakt qytetari konsumatori është i përjashtuar nga gjoba në ndryshimet që u bën në ligjin, në rishikimin e ligjit, ndërkohë do të janë përcaktuar masa të hollëçishme për gjobat që do të jepen subjekteve. Nëse do të kapen herën e parë, do të gjobitemi një shumë prej 500.000 lekë të reja, ose 5 milion lekë. Subjektet. Të cilët prodhojnë, apo tregtojnë qese plastike, apo dhe importojnë. Nëse dhe do të sekuestrojt edhe sasia e malit që do të gjendet aty. Po shqitësi në tregjet e lagjeve për shumë? Ata penalizohen? Çdo kush që tregton qese plastike, penalizohet. Po në çfarë mase do të ishte, ose është, parashikuar tjetë penaliteti për shqitësin e lagjes që shet qep, domate, e tjere, tjere. Pra ndaj, ne i kemi vënë shumë rëndësi që ne të ndalojmë mburim futjen e qeseve, importimin, prodhimin, duke qëndë që t'i përjashtojmë ata që mos të binë pre e kësaj palishmërie dhe të bëhen në objekt për gjobëvënje. Është bërë një fushat intensive informimi me ta, në përmjet qoftë inspektoratit në mbikëqyrjes tregjeve, qoftë doganat, qoftë inspektorët që janë në teren, kanë çuar ndërkohë informacionin dhe duhet që të tregojnë kujdes, sepse që nesër data 1 qershor, e cila korrespondon me festën e fëmijëve, jo më kot, sepse ka një mesazh të caktuar që nga nesër fillon një epokë e re, çdo qytetar mund të bëjë ka mundësinë të bëjë një akt atë dashurie, patriotizmit, kujdeset për mjedisin, sepse duke u kujdesur për mjedisin, kujdeset për një shëndet më të mirë, kujdeset për një qëndrueshmëri, por ndërkohë nga ana tjetër shtojmë edhe risi mundësim për zhvillimin e turizmit. Më korrigjoni nëse jam gabim, jo të gjitha vendet e Bashkimit Evropian e kanë në fuqi një mas të tillë. Përse Shqipëria e ndërmerr këtë hap në një kohë që kemi shumë ende për të arritur standardet e Bashkimit Evropian? Ka shumë shtete në fakt Bashkimit Evropian që e kanë ndërmarr një nismë të tillë, duke mos u fokusuar dhe duke mos e lënë ndalimin vetëm të qeset plastike, por shumë prej tyre, si Gjermania dhe Franca dhe shtete më të zhvilluara se ne, kanë ndaluar një sër produktesh një përdorimshe plastike. Së fundmi Maqedonia ka marrë një nismë të tillë, disa shtete të tjera, ndërkohë kjo shkon në linjë edhe me direktivat e Bashkimit Evropian, por sigurisht duke parë nga gjitha studimet që ne kemi, duke marrë edhe në konsiderat feedback-un dhe përshtypjet e turistëve, është konsideruar si një nga ndotësit kryesor të mjedisit në Shqipëri, të territoreve ujore, të territoreve toksore, dhe është duke shkaktuar kosto për pastrimin, për menaxhimin, por njëkohësisht edhe dëme qoftë në shëndetin e njerëzve më vonë. Faleminderit zonja zëvendës ministre Almira Xhembulla, zëvendës ministre e mjedisit. Ne do të ecim më tej. Ish prokurori i Sarandës, Sali Hasa, u dënua sot nga gjykata e posaçme me 2 vjet burg për korrupsion, por ai nuk do të qëndrojë në qeli pasi dënimi u konvertua në 4 vjet shërbim prove. Gjykata urdhëroi lirimin e menjëhershëm të tij, por nga ana tjetër i hoqi të drejtën për të ushtruar funksione publike për 5 vite. Sali Hasa u akuzua për korrupsion pasi ai kishte marrë një sasi parash në këmbim të pushimit të çështjes për një person që dyshoi për plagosje. Gjykata dënoi edhe disa persona të tjerë që ishin përfshirë në mitmarrje. Organizata Botërore e Shëndetësisë ngre alarmin për dyshimin e numrit të duhan pirësve, edhe më shqetësuese është rritja e konsumit të cigareve nga grup mosha 13 deri në 15 vjeç. Ky trend fatkeqësisht vjet re edhe në Shqipëri. Në ditën botërore të luftës kundër duhanit, të dhënat e Organizatës Botërore të Shëndetit ngren alarmin për rritjen e numrit të duhan pirësve të rinj. Studimet e kryera gjatë viteve 2015-2020 tregojnë se kemi një dyfishim të vajzave dhe djemve të grup moshës 13 deri në 15 vjeç që konsumojnë cigare normale si dhe atë elektronike. Specialisti Roland Çuperka tregon se rritja e konsiderueshme e përdorimit të cigares nga nxënës e klasave të 7-ta, 8-ta dhe të 9-ta lidhet me mungesën e kontrolleve në terren dhe të shitjes së cigareve në kioska nën moshën 18 vjeç. Ndërkohë, dyfishimin e konsumuesve vajza, Shuperka argumenton me dëshirën e tyre për të rënë disa kilogramë shpejt përmes konsumimit të cigares. Pranë shkollave janë kioska
që shesin ndërmjet të tjerash edhe produkte duane, që ky është një shqetësim i madh edhe për vendin tonë. Në grup moshat e reja, më të rritura, të cilat kanë edhe një punë, kanë edhe një standard jetese, kanë kaluar në duanet me ngroje. Pra ka një rritje të numrit të vajzave që po përdorin duanë, për dy arsye. Një po e përdorin edhe si nikotin, e cila djek 200 kalori më tepër, por nuk është kjo mënyra me mirë për të ullur peshën dhe për të mbajtur peshën trupore. Dhe arsye tjetër është që ka hyrë si trendi përdorimi i duaneve me ngroje edhe në vendin tonë. Në 10 vitet e fundit në Shqipëri, pirja e duanit me smeshkujve ka rënë nga 43 në 35%. Shuper ka tregon se nga 10 persona me kancer të mushkërive, 9 janë konsumues tradicional. Në 10 persona të sëmur me kancer të mushkërive, 9 janë nga këta duanpirësit tradicional, pra me djegje. Ka rëkoj që duhet eliminuar tymi duanit. Në mënyrë absolute dhe gjdo duanpirë, sa më shpejt, të gjejë rrugë të veta për ta lënë. Rruga më e mirë është që duhet ta lësh duanin. Specialisti Shuper ka apelon që të tregohet kujdes me konsumimin e cigares normale dhe asaj elektronike. Peshëngritësi Erkand Qerimaj mori vetëm një medalje bronzi. Nuk shkoi për te medaljes së bronzit në garat e kampionatit evropian të peshëngritjes si po zhvillohet në Tiranë. Në dy raundet e para Qerimaj nuk dha dot rezultatin që pritej, duke ngritur përkatësisht 140 dhe 154 kg, ndërsa në të fundit ai shënoi maksimumin me 170 kg duke u renditur i treti në stilin e shkëputjes. Ndërkohë sot mbrëmje pritet të garojë edhe peshëngritësi i dytë i ekipit të Shqipërisë, Brikjen Çalja. Këtu përfundon edicionin qendror i lajmeve për sot e martë 31 maj. Ju urojmë mbrëmje të këndshme.